Jo. Tjetër anë është ana ligjore dhe aspekti që diskutojmë nëse ajo femër ka qenë vetëm, ka qenë e futur nga një njeri dhe logikisht... Kësa nuk po japim do të përgjigje. Logikisht do të të mato që ne kemi parë, mendoj që kjo nuk ka qenë e vetme, ka pas bashkëpunëtorë, pastaj qëllimi, sepse realizu kjo kamer, normalisht dhe qëllimi dhe diku dhjetë për shkak të shantazheve, mund këtë qënë mërë gjëpë. Është dashur të përdoret për shantazh, për gjëmë. Normalisht që për shantazh. Përsa e ndjerja, se janë disa momente, ndjerja kam videos në publik, mund të mështë jetë bo dhe nga kjo, fakti që... Mund të këtë rjedhur. Mund të këtë rjedhur, mund të jetë bo nga bashkëpunëtori saj, me qëllim apo qëllim, por sepse du të analizujmë diçka, qofse kjo ka realizu një kamerë të tilë, dhe nëzorin publik, atër ose s'ka realizu qëllimin që ose i ka vunë gjobë safetit, s'ka marë pjesë në gjobës dhe i ka nëzirë, ose bashkëpunëtorët e saja kanë tratu dhe i ka nëzirë, sepse ose thjeshtë safetit nuk ju ka përgjitë gjobës, sepse vetëm për shantazh është bo. Pastaj pjesa e korruptive, është qështë ligjore kjo nëse të ndryqenve të më rjeta pa rjeta, kjo është qështje ma shumë e kamuflajit të kamrës që ka bo se mënyra se gjithja rrugës për të afruar dhe për të justifikua mënyrën e afrimit do shta të ishkry bashkjaku për të lezu këte vidja. Unë të pak të në këshu e shëvë dhe këshu e mendoj. Pastaj, pjesa që diskutojmë fenomeni ndodhë apo nuk ndodhë, e fatkesishtu jo me mendimi që kjo është një ndër. Një ndër? Një ndër këto fenomeni, do të që është dalë në publik, sepse thash dhe më përpara që ne në të gjithë ambjentet ku diskutojmë, jetojmë, me qëfa dëlloj, me ish kolegë, me kolegë, me punojës që kanë mundësi, po dhe mund të pak të me punojës që edhe aktualisht punojnë policinë i shtetit, do të gjithë mund diskutojmë të loj fenomene që ndodhin në zyrat e shtetit dhe me emrat përveshëm. Po vërshisht se ne nuk kemi video dhe kamera që t'i bojmë publike, si që ka pas zonja dhe si që ka realizu, pa ama si fenomen në perceptimin edhe të qytetartë, është i tilë që në zyrat e shtetit ndodhin fenomenet tila. Kjo është thelbi i gjës. Mirë, Zotja Dermata, se ju keni punuar në polici, a është një fenomen, është e njohur kjo praktika pra që përdoren vajzat e reja si karem në të tila skandale? Po normalisht që është praktike e njohur. Asë praktika vajzere, vajzere ku ditë vëtë? Kjo 20 vjeqë është. Po, jo, përdoren edhe ato që thotë të regjo, përdoren edhe të reja, të me 20 vjeqë, do thotë përdoren, fenomeni femër, përdoret në të gjitha fushat e aktiviteteve, ndasht aktivitete kriminale, ndasht korruptive, ndasht gjitha lojët aktiviteteve të jashtë lishme, sepse vetë qenja e natyre si femër, të thotë, ose, po them, qurja një femër për një qëllim të tilë, o shumë e thjeshtë se sa mushja e menjes në aspektin që do maja për të ishim shku në i smetit të bashkia kukësit, do maja për shqit tender, dhe si ku tishe tender i serios për qenet, kështë në një kërë që këmë dala që përna në kërëko tender atila. Por vetë, shkuja... Shkuja e avantajët e qenërit femër. Pikrështë. Okej,